C'è scaglione. Te sciotre. A me? Ja ci ti giugni poche dreacce, beacce, dreacce, ma la potam più dreacce. Dreacce, dreacce. Aperta! O come morte! Aperta! No, che perca! No, che perca! Mariam, t'as blessé au fruit. Où sont les tablettes? Chut! Ça, au kilitit prej toktit. A mer një vesh mu zboni probleme se arsumtor po akur për juve. Prova! A një me ka vazhdo, pretaj qik të omot! Sa tuce? Jo, se kem tuce m'fash, që po më tuce qik, a qa e djoll. Se në nuk jem tuce m'fash, unë me dojë vishë ati mune të rejes, mu s'manim, s'manim për kërkon. A? Amelika, Amelika. B? Bi, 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 kem! F? Lejt, lejt, tira, ha! P? Absolutisht se borran. Absolutisht se borran. Manipulimin e informon. H. Hala më pikave. Torja gjithë sorve ke 40 minuta të orës si hopke të folësh ja bonzon sa mos rrinë me bajçi ndërsi në flesh monçe. Ke pesh atësh ata merrnë notën e sy tonë vetëm klas të thonë se është edhe rocka box. Po të nga tjeta ju i. Shaj keni punë, ta një t'u lëdhën e keshëm. Dajnë me pri bëshës, hej! Bravo, mi shikë të gjithë. Katra dhe thamë në, dhe gjë pacullin si ka postë përë, më një e mos më më shëfurë.